Alianca Veri Atlantike do të bëjë gjithçka që të ruajë stabilitetin në Ballkanin Perëndimor. Janë fjalët e sekretarit të Përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg në nisje të takimit të ministrave të jashtëm të shteteve anëtare. Ai shprehu shqetësimin për rritjen e tensioneve në rajon. Po shoh rritje të tensioneve dhe retorik nxitëse në Bosnjë-Hercegovinë. Kemi parë incidente të rënda dhune në Kosovë, duke përfshirë sulmin ndaj paqëruajtësve të NATO-s. Janë lënduar 93 ushtarë të NATO-s, nga të cilët disa shumë rënd. Gjithashtu kishim sulmin në Banjsk. NATO do të bëjë ato që është e nevojshme për të mbajtur ose për të siguruar stabilitetin në rajon, sepse kjo është e rëndësishme jo vetëm për Ballkanin Perëndimor, por për të gjithë Evropën. Në takimi që po mbahet në Bruxelles më 28 dhe 29 nëntor, shefat e diplomacive të 31 shteteve anëtare do të diskutojnë ndër të tjera edhe lidhur me situatën e sigurisë në rajon. Ministrja e Jashtme gjermane Annalena Baerbock deklaroi se aktorët e jashtëm po tentojnë vazhdimisht të destabilizojnë rajonin. Kjo vlen jo vetëm për situatën në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë, por edhe për atë në Bosnjë dhe Hercegovinë. NATO, por edhe BE, është një nga garantuesit për sigurinë e Ballkanit Perëndimor, tha Baerbock. Diskutimet në nivel të ministrave të NATO-s rreth situatës në rajon, ajo i cilësoi si teje të rëndësishme, ndërsa paralajmëroi se Gjermania do të dërgojë 150 ushtar shtesë në kuadër të KFOR-it gjatë vitit tjetër. Sa kaq sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken rikonfirmoi gjatë një deklarate të përbashkët me Stoltenberg mbështetjen e fortë për Ukrainën përballë agresionit rus.